Po jo drejt për drejt në territorin e NATO-s. Janë dërguar, sipas informacioneve, pilotët ukrainas për shembull janë trajnuar për të përdorur F-16 në muajt e fundit nga trajnues të perëndimit. Avionet e parë pritet të mbërrin në Ukrainë këtë verë. Shumë pikpyetje janë ngritur rreth faktit që do të dërgohen apo jo, por priten në fakt. Çfarë do të ndryshojnë, zoti Peka, armët e perëndimit që do të mbërrin në Ukrainë? Jemi në ditën e 830 të luftës. Rusia që prej fillimit të majit ka hyrë dhe synon Kharkivin, edhe pse Putin thotë që nuk e kemi në plan që të marrim Kharkivin. Është se i duhet Rusisë dhe çfarë do të ndryshojnë armët e perëndimit duke mbërritur në teren? Armët e perëndimit, këto lloj armësh për cilat flasim, raketa që me rrezet mesme dhe gjatë, dhe veçanërisht avionet F-16 janë game changer, ndryshojnë situatën në terren, sepse problemi i madh që ka Ukraina sot është mbrojtja kundër ajrore, dhe raketat dhe avionet janë shërbim pikërisht për këtë, për të krijuar një epërsi ajrore në territorin e Ukrainës. Dhe sigurisht që kjo është krijon edhe pastaj problemet më madhore ndaj ushtrisë ruse. Aq më tepër që kemi parë që teknologjia aviacionit që ka përdorur Rusia në Ukrainë nuk është më e avancuara, dhe sigurisht që F-16 kanë superioritet ajror ndaj avionëve, shumicës së avionëve rusë në Ukrainë. Prandaj Rusia e bën këtë presion, sepse e din që këto lloj armatimesh do të ndryshojnë situatën në Ukrainë, në raportin e forcave. Ka një përqendrim, mendoni ju, real të Rusisë në Kharkiv? Pse i duhet Kharkivit, qyteti i dytë më i madh Ukrainas? Shiko, po të shikosh të shtrihesh në projeksionet afatgjatat të Rusisë, ata që kanë filluar luftën kanë filluar me planin A, planin B dhe plani C dhe Zhë, si pas mundësive. Plani A ishte pushtimi shpejt i Ukrainës, formimi i një qeverie kuislinge, po themi, transitore, që do bënte një marveshje që do i konvinon dhe Rusis, ajo nuk e eci. Pastaj vazhdoj me planin B, që ishte operacioni për pushtimin e gjithë Ukrainës, edhe aty dështoj. Tani, plani C është mbajtja këtyre zonave që ka pushtuar, nga të 15-20% e gjithë teritorit të Ukrajinës, marja e pikave strategjike, në mënyrë që të kryoj një realitet në teren që kurdo që palet të ullën dhe të negociojnë pacin, ato që fërka arritur në teren të mbaj. Për posë kësaj, synimi tjetër është që ato që fërka arritur të mbaj, të mbaj për vetë, dhe pjesën tjetër të Ukrajinës të rafshoj në tokën, që mos mund të ringrihet ma. Kështu që, jo vetëm Kharkivin, po edhe pika tjera strategjike, synimi është krijimi i një realiteti në teren që kurdo që palet, edhe sikur të ndodhë një konflikt i ngrihe që të vazhdojnë në vite, apo edhe sikur palet brenda këtij viti apo vitin tjetër, të ulën për të negociuar paqen, të ketë sa më shumë avancim në teren, në mënyrë që ato çfarë ka arritur ushtarakisht ta mbajë pastaj me marrëveshje paqe. E kuptoj. Të çojmë se çfarë do të ndodhë në teren. Syt janë për në qershor për këtë summit.